Korea e Veriut kryen një tjetër provë të rëndësishme në qendrën për lëshimin e satelitëve. Ndërsa afrohet votimi në dhomën e përfaqësuesve për akuzat për shkarkimin e presidentit, Senati me shumicë republikane i vendosur për të mbrojtur Donald Trumpin. Kryeministri Boris Johnson siguron mbështetësit për daljen nga Bashkimi Evropian. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Jam Rodina Dervishi. Në këtë emision mund të ndiqni në Shqipëri 9 persona u ndaluan sot, ndërsa 8 të tjerë janë shpallur në kërkim në kuadër të hetimit nisur nga Prokuroria e Durrësit pas viktimave dhe dëmeve të shkaktuara nga tërmeti. Një material nga rrjeti ballkanik i gazetarisë investigative Birn në bashkëpunim me Zërin Amerikës do trajtoj sonte mangësitë në zbatimin e ligjit për punësimin e personave me aftësi të kufizuara. Korea e Veriut tha sot se ka kryer një provë të rëndësishme në një qendër për nisjen e satelitëve për të forcuar qendresën e saj të besueshme strategjike bërthamore. Prova vjen vetëm disa javë përpara fatit të vet imponuar të vendit në Shteteve të Bashkuara në fund vit për siguruar më shumë lëshime në negociatat bërthamore dhe mes kërcënimeve të Pjenjanit për të rivilluar prova me reze, me raketa me reze të gjatë veprimi ose prova bërthamore. Agjencia Qendrore Koreane lajmeve nuk tha se çfarë u testua sot dhe nuk përfshiu fotografi për testimin. Megjithatë, ajo tha se prova ndodhi në qendrën Soha, ku Korea e Veriut një më parë tha se kishte kryer një tjetër provë shumë të rëndësishme me sa duket të një motori rakete. Korea e Veriut ka nisur 13 raunde raketash me reze të shkurtër ose të mesëve primi që nga muaj qershor. Disa analistë parashikojnë se së shpejti Korea e Veriut mund të përdorë qendrën Soha për të hedhur një satelit në hapësirë duke përdorur teknologjinë e raketave me reze të gjatë. Qysh në javën e ardhshme, presidenti Donald Trump mund të bëhet presidenti i tretë amerikan ndaj cili dhoma e përfaqësuesve ngre akuza për shkarkimin e tij. Nësa dhoma e përfaqësuesve e kontrolluar nga demokratët voton për ngritjen e akuzave për abuzim pushteti ndaj presidentit Trump, çështja kalon në Senatin e kontrolluar nga republikanët për një gjykim në fillim të vitit të ardhshëm. Senati është një mjedis politik shumë më i favorshëm për presidentin. Korrespondenti i Zërit Amerikës në Washington, Jim Malone, sjell më shumë ulësi mbi procesin e gjykimit në Senat. Në Senat një thirrje nga kapelani Barry Black. Lord, guide our senators to the right paths. O Zot, drejtoi senatorët tanë në shtigjet e duhura pranë ujrave të qeta, shëro shpirtat e tyre. Restore their souls. Senati ka kaluar nëpër këtë rrugë në të kaluarën. Në vitin 1999, presidenti Bill Clinton u lirua nga akuzat se gënjeu dhe pengoi drejtësinë në lidhje me aferën e tij me praktikanten Monica Lewinsky. Në vitin 1868, presidenti Andrew Johnson i mbijetoi me një vot një gjyqi në Senat, pasi ndaj tij u ngritën akuza për shkelje të akteve të Kongresit që mbrojnë zyrtarët e lartë të qeverisë nga shkarkimi. There was absolutely nothing done wrong. Në rastin e presidentit Trump, demokratët e dhomës së përfaqësuesve e kanë akuzuar atë për abuzim të pushtetit dhe pengim të Kongresit në hetimin për dyshimet se presidenti i ka bërë presion Ukrainës për të hetuar një rival politik, demokratin Joe Biden. Ligjvënësi Jerry Nadler është kryetari i Komisionit Juridik të dhomës së përfaqësuesve. Our president holds the ultimate public trust. Presidenti ynë ka nivelin më të lartë të besimit publik. Kur ai e traton atë besim dhe e vë veten përpara vendit, ai rrezikon kushtetutën, demokracinë dhe sigurinë tonë kombëtare. He endangers our national security. Presidenti Trump ka mohuar akuzat dhe po llogarit në ndihmën e republikanëve të Senatit për ta liruar atë nga akuzat. The radical left Democrats and the family. Demokratët e majtë radikal dhe klasa e dështuar politike e Washingtonit po përpiqen të fshin votat tuaja, të anulojnë zgjedhjet dhe të rrëzojnë demokracinë tonë. Kjo nuk do të ndodhë, mos u shqetësoni. Nuk do të humb asnjë sy gjumë për këtë. Republikanët e Kongresit i kanë qëndruar besnik presidentit Trump në përjashtim të vetëm disa senatorëve që kanë shprehur kritika ndaj tij deri më tani, thot Julie Pace. It doesn't mean that they will vote. Nuk do të thotë që ata do të votojnë për ta dënuar atë, por do të thotë që ne mund të shohim një skenar në të cilin të paktën do të kemi disa anëtarë të partisë së presidentit Trump që shprehin shqetësim të vërtetë për veprimet e tij me Ukrainën. Për të shkarkuar presidentin nevojiten 2/3 të
Senatit, pra 67 nga 100 senatorët, do të duhet të mbështesin akuzat për shkarkimin e presidentit Trump. Kjo është e pamundur, thot analisti Larry Sabato. Unë nuk shoh asnjë rrugë përmes të cilës mund të merret mbështetja 20 senatorëve republikan për të votuar në favor të shkarkimit të presidentit Donald Trump. Ata mund të votojnë për shkarkimin dhe pastaj të shpallin dorëheqjet e tyre, sepse ata nuk do të jenë në gjendje të qëndrojnë në postet e tyre për shumë kohë pas një votimi të tillë. Pavarësisht nga rezultati, një gjyq në Senat mbi shkarkimin e presidentit do të jetë një provë e madhe për demokracinë amerikane, thot senatori demokrat Mark Warner. Unë të shpresoja dhe lutesha që të gjithë kolegët e mi të Senatit të reflektojnë dhe të kuptojmë se kjo është ndoshta përgjegjësia më rëndësishme kushtetuese që kemi. Edhe nëse presidenti Trump i mbijeton një gjyqin e Senat, veprimet e tij mbi Ukrainën ka të ngjarë të jenë një çështje kryesore në fushatën presidenciale të vitit 2020. Në zhvillime të tjera, një gjykatë në Sudan shpalli fajtor sot ish presidentit Omar al-Bashir për pastrim parash dhe korrupsion, duke dënuar atë me 2 vjet në një institucion rehabilitimi. Ky është vendimi i parë në një seri procedurash ligjore kundër al-Bashirit, i cili gjithashtu kërkohet nga gjykata penale ndërkombëtare nën akuzat për krime lufte dhe gjenocid lidhur me konfliktin në Darfur në vitet 2000. Vendimi erdhi një vit pasi protestuesit sudanez filluan revoltën e tyre kundër sundimit autoritar të al-Bashirit. Gjatë 3 dekadave të tij në pushtet, Sudani hyri në listën e Shteteve të Bashkuara si sponsorizues i terrorizmit dhe ekonomia e vendit, ka vuajtur nga vite keq menaxhimi dhe sanksionet amerikane. Al-Bashir ka qenë në paraburgim që prej muajit prill, kur ushtria e Sudanit ndërhyri dhe largoi atë nga pushteti pas disa muajsh protestash mbarkombëtare. Kryengritja përfundimisht e detyroi ushtrinë të binte dakord për një marrëveshje për ndarjen e pushtetit me civilat. Kryeministri britanik Boris Johnson vizitoi sot pjesën veriore të Anglisë për të takuar me ligjvënësit e sapo zgjedhur Partisë Konservatore, zonë që njihet edhe si zemra e klasës punëtore që i ktheu shpinën Partisë Laboriste duke kontribuar në fitoren e zotit Johnson. Pas fitores historike, zoti Johnson është i vendosur që të fillojë javën që vjen procesin për të realizuar Brexitin përmes një legjislacioni parlamentar që siguron daljen e Britanisë nga Bashkimi Evropian deri në afatin e caktuar me 31 janar. Kryeministri Johnson shprehu mirënjohje për besimin që pjesa veriore e vendit i dha atij përmes votës. The people of the North East know that we in the Conservative Party and I will repay your trust. Dua që populli pjesës veriore ta dijë që konservatorët e vlerësojnë besimin që na keni dhënë. Si kryeministër do të bëj gjithçka që të reflektoj besimin tuaj. A do të realizojmë Brexitin? A mbështesni këtë marrëveshje? Pasi të kapërcej pengesën treveçare në parlament, kryeministri Johnson duhet të sigurojë një marrëveshje tregtare me Bashkimin Evropian deri nga fundi i vitit 2020. Suksesi i zotit Johnson vjen pjesërisht rezultati i ndryshimit të prirjeve të shtresës që zakonisht ka mbështetur Partinë Laboriste në pjesën veriore të Anglisë, duke votuar për Partinë Konservatore si rezultat i premtimeve për të arritur daljen nga Bashkimi Evropian. We are the servants now. And our job is to serve the people of this country and to deliver. Ne jemi shërbyesit e popullit. Detyra jonë është të shërbejmë njerëzve të këtij vendi dhe të realizojmë përparësitë tona që përputhen me përparësitë që ka populli. Kjo është dalja nga Bashkimi Evropian. Do të realizojmë synimet tona për kujdesin shëndetësor, arsimin, sigurinë dhe një të ardhmë më të mirë për vendin tonë. Gjatë referendumit të vitit 2016, shumë prej këtyre komuniteteve votuan për daljen nga Bashkimi Evropian, si rezultat i shqetësimeve që ishin në pasdore nga qeveria qendrore dhe ndikimi i të emigrantëve në vendet e punës. Në Shqipëri nën persona u ndaluan ndërsa 8 të tjerë janë shpallur në kërkim në kuadër të hetimit të nisur nga Prokuroria e Durrësit pas viktimave dhe dëmeve të shkaktuara nga tërmeti 26 nëntorit. Bëhet fjalë për ndërtues, ish-zyrtar dhe në punës të administratës lokale apo edhe mbikëqyrës dhe kolaudues të punimeve të cilët dyshohet të kenë vepruar në shkelje të ligjit. Akuzat ndaj tyre shkojnë nga shpërdorimi i detyrës deri tek ajo e vrasjes. Arman Mero njofton nga Tirana. Prokuria rrethit gjyqësor Durrës gjatë mbrëmjes së djeshme lëshoi 17 urdha ndalimi, nga të cilat
9 prej tyre janë ekzekutuar dhe vijon puna në teren për gjetjen e personave të tjerë të implikuar. Nga veprimet e para hetimore të kryera, dyshohet se dëmet e këtyre godinave dhe pasojat në jetën e njerëzve kanë ardhur si shkak i kryes së ndërtimeve pa respektuar rregullat, normat dhe standardet në fushën e ndërtimit. Të gjithë personat e përfshirë në këtë listë kanë lidhje me ndërtesat, banesa, pallate apo hotele në zonën e Durrësit ku humbën jetën 23 persona. Ata janë funksionarë të zyrave të administratës lokale që nga Luizni apo Inspektorati i Ndërtimit, si dhe ndërtues apo kolaudues e supervizor të punimeve në ndërtesat e shkatruara, përfshirë dhe pronar të hoteleve. Sipas drejtueses së Prokurisë së Durrësit, Anita Jella, objekti hetimit në këtë rast ka të bëjë së pari në drejtim të zbatimit të nga ndërtuesit formal dhe informal, për sa i përket zyrtarëve dhe ish-zyrtarëve në kryerjen e veprimeve të tyre, për sa i përket legalizimeve dhe miratimit të lejeve. Pra janë gjetur palishmëri për sa i përket objekteve që kemi me viktima. Akuzat e ngritura janë nga shpërdorimi i detyrës, të falsifikimi i dokumentave apo vrasje me dashje, vrasje në rrethana cilësuese, siç është rasti i dy ndërtuesve informal që kanë punuar në Hotel Miramare dhe Tropical në plazhin e Durrësit, të cilët gjithashtu janë ndaluar nga policia. Po të njëjtat akuza rëndojnë dhe ndahet 8 personave në kërkim, të cilët duket se rezultojnë të jenë jashtë vendit. 5 personat janë jashtë shtetit, nuk lidhen me hikjen për shkak të hetimit, për arsye se policia ka marrë masa që para ditëve në vijim dhe ka dërguar në pikat e gatim kufirit bllokimin e gjithë personave të dyshuar të përfshirë në këtë proces. Drejtuesja e Prokurisë së Durrësit Jella tha se hetimet janë ende në vijim. Po kryen hetime intensive lidhur me objekte të cilat kanë patur dëmtime, janë prishur dhe gjithashtu dhe ato të cilat kanë dëmtime më pak të lehta. Paralelisht me Durrësin, hetime kanë nisur dhe Prokuroria e Tiranës si dhe ajo e Krujës, kjo fundit për shembin e dy pallateve në Thuman. Hetimi për viktima dhe dëmet e shkaktuara nga tërmeti dhe domosdoshmëria për rezultate konkrete ishte tema kryesore që prokurori i ri i përgjithshëm Olcian Çela përmendi që ditën e parë të marrjes së detyrës. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Po në Tiranë, qeveria po përpiqet të hartojë një raport përfundimtar mbi dëmet e tërmetit të 26 nëntorit. Raporti do të jetë dokument i bazë në konferencën ndërkombëtare të donatorëve që janë angazhuar për të ndihmuar Shqipërinë. Por opozita hodhi dyshime se vlerësimi i dëmeve nuk po bëhet si duhet nga zyrtarët dhe kjo po rrezikon qytetarët. Korrespondenti Lirena Agolli ka përgatitur materialin. Në fazën e dytë janë mbi 100 grupe ekspertësh me afro 300 inxhinier vendase të huaj që po vlerësojnë me detaje dëmet dhe kostot e tërmetit në ndërtesa, duke hartuar një raport përfundimtar që mund të mbyllë të hënën pas një vlerësimi urgjent fillestar të fazës parë që u bën në javën e parë pas goditjes natyrore të 26 nëntorit. Kjo fazë e dytë po ecën në qarqe Durrës, Tiranë dhe Lerë sipas modeleve të Bashkimit Evropian, Bankës Botërore dhe Kombeve të Bashkuara, ku mbledhja dhe përpunimi i të dhënave bëhen në formë elektronike. Është një angazhim i qeverisë që ne nuk do prekim sektor dhe investime të rëndësishme publike, nuk do rrisim taksa, por do e përballojmë brenda buxhetit me gjithë rregullimet dhe kalkulimet që do bëjmë për të përballuar pasojat e tërmetit. Ndërkohë, pastaj sigurisht që po presim nga të gjithë vendet fqinje që kanë shprehur gatishmëri dhe mund të them që ka qenë një gatishmëri pothuajse nga gjithë vendet fqinje dhe jo fqinje për të ndihmuar Shqipërinë, por pika kulmore do jetë konferenca e donatorëve. Në këto të dhëna digitale do të bazohet raporti përfundimtar për dëmet, i cili do të jetë dokumenti themelor për konferencën e donatorëve dhe mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar të Shqipërisë në procesin e rindërtimit, thot Bledar Çuçi, drejtuesi kryesor i operacionit për menaxhimin e fatkeqësisë natyrore. Në fazën e parë dolën mbi 14.000 ndërtesa me dëme të konsiderueshme, ndërsa ka filluar faza e dytë, por opozita ka vënë në dyshim të dyja fazat në procesin e vlerësimit dhe rivlerësimit të dëmeve. Kryetari i Partisë Demokratike të Opozitës, Lulzim Basha, tha se qytetarët po denoncojnë se si grupet e vlerësuesve shkojnë 2 edhe 3 herë nëpër objekte, japin vlerësime kundërthënëse për sigurinë e banesave. Sipas tij, këto ulje të numrave qeveria po i bën që të ulen kostot sepse nuk ka fonde për rindërtim. Më e rënda nga të gjitha është në këtë gjendje ku është kjo. Ai thot
futur një mrena, letra nuk ju ajep. Jo. Larë qoftë, në futur mrena, me pas një lëkundje, kjo ju zem mrena. Si që ndodhim ata në thoman. Dhe, këta nuk ju ajapin asme letra, dhe thonë nuk futën vetë. Kjo është kriminale, kjo është me i vra banorët. Ata që i ka shpëtu tërmeti, me i vra shteti, kjo është. Kështu që gjëja pari herë ju në asnjë mënyrë do futeni brenda pa marrë një letër nga shteti. Jo, unë tha vin. Edhe po morët letër nga shteti do vin ta vërtetoj me specialist, me specialist, jo me në punës. Të vi inxhinieri, ta firmosi, se nuk ka inxhinier ta firmosi këtë. Se inxhinieri që firmosi, kjo është e banueshme, shkon në burg. Shqipëria u godit mëngjesin e 26 nëntorit nga një tërmet i fortë që la pas 51 të vdekur dhe mijëra dëme në objekte me miliona euro, por ende nuk ka një raport të plotë të këtyre dëmeve pas 2 javësh nga tërmeti dhe mbetet në pritje të një konference ndërkombëtare donatorësh janarit në ardhshëm. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Legjislacioni shqiptar vendos detyrime konkrete për punëdhënësit në sektorin publik dhe atë privat në drejtim të punësimit të personave me aftësi të kufizuara. Megjithatë, të dhënat e mbledhura nga Rrjeti Ballkanik i Gazetarisë Investigative Birn dhe Zëri i Amerikës tregojnë se ligji nuk zbatohet jo vetëm nga kompanitë private, por edhe nga institucionet publike. Materiali është përgatitur nga gazetaret Elisa Gjerani dhe Ola Mitra. Andit Cani vjen 2-3 herë në javë në zyret e bashkisë së Gramshit, edhe pse nuk punon aty. 32 vjeçari i përket komunitetit të personave që nuk shikojnë dhe është diplomuar për gazetari e komunikim në Universitetin e Tiranës dhe zotron gjithashtu një diplom të nivelit master në marrëdhënie me publikun. Ata më kanë thënë që je jashtë profilit, do shohim strukturën, në 2016-ën më thanë do shohim strukturën në 2017-ën, po në 2017-ën do shohim strukturën në 2018-ën. Kam takuar kryetarin aktual në kohën kur ishte kandidat, më pati thënë do ta shikojmë problemin tënd, do ta marrim në konsiderat. Sipas ligjit për nxitjen e punësimit, çdo punëdhënës duhet të punësojë një person që i përket kategorisë së personave me aftësi të kufizuar, në çdo 25 punonjës të parë dhe nga një person shtesë për çdo 50 punonjës të tjerë të ndërmarrjes. Por ky detyrim nuk respektohet nga ministritë në institucionet e qeverisjes vendore. Nga 8 ministri të linjës që Birn arriti të siguronte të dhënat, kishte vetëm 9 persona me aftësi të kufizuara të punësuar nga mira punonjës. Situata e punësimit për persona me aftësi të kufizuar është njësoj e zymt edhe në pushtetin vendor. Të dhënat nga 17 bashki tregojnë se 11 prej tyre, në total, kishin vetëm 44 të punësuar me aftësi të kufizuara, ndërsa 6 bashki nuk kishin asnjë të punësuar me aftësi të kufizuara. Por nga numri i personave me aftësi të kufizuara, nevojat e tyre për të punësuar, punësimi i tyre në Shqipëri është thuajse inexistent. Fenomeni i punësimit për ne, përveç domethënies që ka për të gjithë të tjerët, përmban me vetvete së pari respektim dhe mbrojtje të dinjitetit njerëzor, por dhe rritjen e nivelit të standardit social-ekonomik. Sipas një publikimi të Institutit Kombëtar të Statistikave, 6.2% e popullsisë në moshë madhore në Shqipëri ka deklaruar se ka të paktën një aftësi të kufizuar, por kjo kategori ka dy herë më tepër gjasa të jetë jashtë forcës së punës sesa personat pa aftësi të kufizuar. Si vjet sa po kam mbaruar studimet në drejtësi, pra në nivelin master për të drejtë civile dhe tregtare. Aktualisht jam duke kërkuar domethënë një punë e cila i përshtatet profilit tim. Gjë të cilën nuk kam arritur ta gjej për momentin. Në janar të këtij viti, ajo vendosi të aplikojë në platformën e punësimit të studentëve Excellent në administratën shtetërore, por nuk arriti të shpallej fituese. Ngjashëm me sektorin publik, edhe sektori privat nuk i zbaton kuotat për punësimin e personave me aftësi të kufizuara. Sipas të dhënave nga Shërbimi Kombëtar i Punësimit, gjatë vitit 2018 është bërë i mundur punësimi 138 vetëve, ndërkohë që për vitin 2017 ky numri ishte rreth 56% më i ulët, me vetëm 78 të punësuar në total. Inspektorati Shtetëror i Punës thotë se ka hasur problematika të theksuara në drejtim të zbatimit të ligjit për shkak të mos krijimit të fondit social të punësimit. Këto problematika priten të zgjidhen me ligjin e ri, që ka hyrë në fuqi në muajin mars të këtij viti,
por që gjithsesi është ende i pasbatueshëm për shkak se nuk janë miratuar aktet nënligjore. Mos krijimi i fondit bënte vakumin ligjor që punëdhënësit t'i shpëtonin këtij detyrimi duke mos e adresuar deri në fund çështjen. Ndërkohë që vetë inspektorati, institucioni që ngarkohet për zbatimin e këtij ligji dhe që ligji jep të drejtën që të vendosë sanksione ligjore për mos zbatimin e tij, në kuadër të këtij ngërçi të këtij vakumi ligjor, kishte të pamundur të ushtronte kompetencën e vet. Ekspertët dhe aktivistët për të drejtat e personave me aftësi të kufizuar ankohen se qeveria bën shumë pak për të siguruar qasje dhe qëndrueshmëri kësaj kategorie sociale vulnerabël në tregun e punës. Ato kërkojnë plotësimin e kuadrit regulator me aktet në ligjore dhe trajnimin e inspektorëve të punës për zbatimin e legjislacionit. Ndërkohë, që nënvizojnë se qeveria duhet të krijojë kushte të favorshme për bizneset dhe kompanitë që punësojnë persona me aftësi të kufizuara dhe të investojnë më shumë në shkollimin e tyre. Këtu në shtetet dhe bashkuara, kandidati demokrat për president Pete Buttigieg u dhej sondazhet në shtetin e rëndësishëm të Iowa-s, në cilën mbahen zgjedhjet e paraprake në muajin e shkurt. Ai është mbetur në sondazhe në nivel kombëtar, por kritikat se kryebashkiaku i South Bendit në Indiana ka pak mbështetje nga votuesit afrikan-amerikan dhe i mungon përvoja politike vazhdojnë të sfumoj profilin e tij politik. Korrespondenti e Zyrit Amerikës Esha Saraj ishte në South Bend për të mësuar më shumë se çfarë mendojnë banorët për aspiratat e tij presidenciale. Në varësi të vendit ku shkoni, në South Bend e Indianës, mbështetja për kryebashkiakun Pete ndryshon. Në kampusin e Universitetit Notre Dame, ku baba i zotit Buttigieg ka qenë profesor, shumë student janë të entuziazmuar për të mbështetur një kandidat nga qyteti, që ata tani e quajnë shtëpi, veçanërisht një kandidat 37 vjeçar. When you see in the news, you'll like definitely find people being like, "Oh, I don't support." Kur shihni lajmet, gjithmonë gjeni njerëz që thonë se nuk e mbështesin Pete-in për këtë ose atë arsye, por kur bisedoni vetëm për vetëm me njerëzit, ata janë të kënaqur. Unë isha në hapjen e zyrës së tij të fushatës në South Bend dhe atje kishte një turm të madhe dhe shumë energji pozitive. Megjithatë, në mesin e grupit të demokratëve të kolegjit të Notre Dame-it ka shumë skeptik. Ka shumë probleme në mënyrën e funksionimit të Washingtonit, kështu që unë mendoj se një qasje e re mund të jetë unike, diçka që mund të funksionojë. Unë thjesht nuk e mbështes atë personalisht. Jashtë kampusit e Universitetit Notre Dame, ndodhet qyteti i South Bendit me 25% të popullsisë të përbërë nga afrikano-amerikanët dhe puna e kryebashkiakut Buttigieg në trajtimin e çështjeve të afrikano-amerikanëve është vënë në dyshim. Kryebashkiaku Buttigieg ka shumë mbështetje në mesin e disa udhëheqësve afrikano-amerikan. Ai gjithashtu ka një marrëdhënie të mirë pune me degën e shoqatës kombëtare për avancimin e njerëzve me ngjyrë dhe me disa prej këtyre organizatave më të vjetra. Nga ana tjetër, ju keni njerëz që janë pjesë e një brezi të ri dhe ata po pyesin se ku janë rezultatet dhe ne shohim që South Bendi ka një shkallë shumë të lartë të varfërisë në komunitetet pakic. Shkalla e varfërisë së afrikano-amerikanëve është dy herë më e lartë se mesatarja në nivel kombëtar. American poverty rate is double the national average. Fushata e zotit Buttigieg thekson se niveli i papunësisë së afrikano-amerikanëve të qytetit ka rënë me një ritëm më të shpejtë se mesatarja kombëtare që kur ai mori detyrë në vitin 2012. Kryebashkiaku Buttigieg ka biseduar me votuesit afrikano-amerikan, duke thënë se mbështetja për atë është e ulët për shkak se ai nuk njihet mirë nga ky grup, por disa banorë të South Bendit thonë se ai nuk është i pranishëm në lagjet e tyre. You have to be really in the streets. Ju duhet të jeni në rrugë, në biblioteka, në shkolla dhe në vendet ku njerëzit punojnë për të ditur se çfarë po ndodh këtu dhe unë nuk e shoh atë, vërtet nuk e njoh atë. I don't know. So really. But I've heard it. Kam dëgjuar se ai ka bërë disa gjëra vërtet të mira në qytet dhe kam dëgjuar se ai mungon në disa zona. And as grim as it might be. Mbetet për t'u parë nëse kryebashkiaku Pete është në gjendje të fitojë mbështetjen e votuesve afrikano-amerikan në qytetin e tij të lindjes dhe gjetk një elektorat kyç për të fituar emrimin e Partisë Demokrate për kandidat të saj presidencial vitin e ardhshëm.
Njërkezi Nelson Molina gjatë tre dekadave të fundit ka punuar duke mbledhur plera në qytetin e ti dhe ka par gjëra me vlerë në beturinat e njerëzve të tjerë gjatë kësaj kohë. Por vite me radha i ka ruajtur sendet veçanta që pronarët i kanë hedhur. Korrespondenti i Zyrit Amerikës Vladimir Lenski u takua me koleksionistin e pazakont. Plerat e një njeri u mund të jenë thesar për një tjetër. Përvoja Nelson Molinës i jep kuptim kësaj shprehje. Për 34 vite, ish grumbulluesi i mbeturinave të New Yorkut ka gjetur sende me vlerë në plera dhe ka një koleksion artikujsh që tregojnë historinë e lagjes së Harlemit lindor. This was high tech when we were kids. Kjo ishte teknologji e lartë kur ne ishim fëmijë, është një kasetofon nga vitet 70 apo 80, kur e gjeta punonte kështu që e vura në garazh. Luaja muzikë të Frank Sinatra-s, i ngrija zërin dhe punoja. Kur doli në pension nga një grumbullues plerash, Nelson Molina u bë koleksionist. Kam një ndjesi kur kap një qese me plera, e di kur ka diçka me vlerë aty, dhe në vend që ta marrë ta hedh në kamion, tregohem më i kujdesshëm që të mos e dëmtoj. Kur Nelson Molina vendosi të shpalos koleksionin e tij me 44.000 artikuj, zgjodhi vendin ideal, një garazh gjigant në ndërtesën e Departamentit të Shërbimeve Komunale të Qytetit të New Yorkut. Një pjesë e koleksionit të tij u shfaq edhe në një muze të ngritur nga organizata Open House në New York. Synimi i kësaj ekspozite është të nxjerrë në pah historitë të qytetit të New Yorkut, elementin magjik të qytetit që është i veçantë për lagjet dhe sidomos për njerëzit në këto komunitete. Një nga pjesët më të vjetra të kësaj ekspozite që përfshin 300 pjesë nga 45.000 artikuj të koleksionit të Nelsonit, datonë në vitin 1901, është pasaporta një emigranti nga Gjermania. Ekspozita tregon shumë për njerëzit që jetonin në ato lagje. Në koleksionin e Nelson Molinës ka dhe portrete personale, disa prej tyre mbi 100 vjeçare. Të gjitha këto fotografi kam gjetur në kohë të ndryshme, ka të vitit 1901, 1935, 1939, ka një ditar nga vitin 1922, një tjetër i vitit 1920, nuk mund të lezoja çfarë shkruhej. Në koleksion ka pjesë të historisë dhe kulturës pop, një nga veprat e Molierit publikuar në Paris në vitin 1810 dhe një lodër që projekton imazhe nga filmi Batman. Lodrat kanë qenë gjithmonë të veçanta për Nelson Molinën. Kisha dy vlezër dhe tre motra, nuk mernim shumë dhurata për krishtlindje, kështu që një javë për para festave, dilja dhe kërkoja të gjeja në plera, lodrat e vjetra, që mund të kishin hedhur njerëzit. Kur vija në shtëpi me një çantë të vogël për vlezërit dhe motrat e mia, ishte si të hynte Santa. It was like Santa Claus coming home. Nelson Molina beson se njerëzit hedhin gjëra me vlerë që mund të përdoren ende. Ai ka një qasje shumë të përgjegjshme ndaj problemit të konsumit të tepruar. Mendoj se çdo person mund të mësojë nga kjo dhe shpresojmë të rishikojnë zakonet e tyre të hedhjes së mbeturinave dhe të mendojmë pak më shumë rreth konsumit vetjak dhe si mund ta paksojmë atë. Nelson Molina beson se koleksioni i tij i përket qytetit. Në fund të fundit plerat e qytetit janë pronë komunale, por aftësia për të parë bukurinë dhe thesarin aty ku njerëzit e tjerë shohin vetëm beturina, kjo është e gjitha meritë e tij. Ishin këto materialet e përgatitura për ditën e sotëm, të ndajemi së bashku, natë të mirë dhe miropafshim.